Për krahin e mosbesimtarëve, duke marrë pjesë në festat e tyre të kufrit, duke ju uruar ata për festat e tyre të kufrit, duke ju uruar ata për festat e tyre fetare të kufrit, për cilën kemi folur në hutbën e kaluar dhe kemi treguar se çfarë ka thënë Ibn Qayyim al-Jauziy dhe dietar të tjerë. Gjithashtu pjesëmarrja në atë që quhet harmonia ndërfetare. Edhe ç'është drejtë vëllezë po u them. Ne në vendin ton nuk kemi pasur ndonjë mosmarrveshje me ndonjë prej feve tjera në aspektin që ne i kemi bërë atyre dëm. Nuk ka ndodhur kjo gjë tjetër. Përkundazi neve na është bërë dëm dhe ne kemi heshtur. Dhe unë se kuptoj ku është qëllimi i kësaj që thotë harmoni ndërfetare. Shembulli i kësaj e di kush është? Është shembulli disa njerëzve që jetojnë në një shtëpi. Edhe vjen dikush i cili dëshon të bëjë dëm filanit. Po në mënyrë indirekte apo direkte, do u thotë njerëzve mbani harmoninë ndër njëri tjetrit, një kohë që aty nuk ka sherr. Aty nuk ekziston asnjë sherr, asnjë gjë e keqe. Mbani harmoninë dhe ai ka për qëllim njërin që ai mos flasë, mos e mbrojë të drejtën e tij. Ky është qëllimi i harmonisë. Edhe për treguar gjithashtu që gjitha fetë janë njësoj. Në kohë që ne si musliman besojmë që fetë nuk janë njësoj, por feja islame është feja vërtet tek Allahu i madhëruar dhe këtë ka treguar Allahu në Kur'an. Inna dinu indallahi al-islam. Feja e panuar tek Allahu është Islami dhe asnjë fe tjetër. Edhe ata personat të cilat marrin pjesë në këtë lloj mexhlisesh, të cilat quhen mexhlise për të ndërtuar një harmoni fetare, edhe pse ne në të vërtetë si kemi bërë padrejtësi askujt. Edhe as kemi ndërmend të bëjmë padrejtësi askujt. Qofshin ata musliman apo jo musliman, ata personat që marrin pjesë në këtë mexhlisë, ata vetëm se e kanë futur veten e tyre në rangun e munafikëve.